Os Chili Bashkiakës zhvilluar këtë fillim javë një mbledhje jashtëradhe në sallën e mbledhjeve të Bashkisë Durrës, e cila u drejtua nga kryetari Ani Durmishi. 33 këshilltarë të pranishëm dhanë dakordsinë për të gjitha projekt vendimet e paraqitura në rendin e ditës. Si përfaqësues i Bashkisë së Durrësit në këtë mbledhje ishte nën kryetari i autoritetit vendor Renis Mullaj. Vendimet e miratuara janë: 1. Lista e përfituesve nga programi i rindërtimit në njësinë administrative numër 4-5, Rashbull, Sukt, Manus dhe Ishëm, Bashkia Durrës, që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për banesat individuale të dëmtuara nga tërmeti. 2. Lista e përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative numër 4, Rruga Aleksandër Goga, Pallati numër 122, i dëmtuar nga tërmeti. 3. Lista e përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative numër 4, Rruga Aleksandër Goga, Pallati numër 344, i dëmtuar nga tërmeti. 4. Lista e përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative Rashbull, Rruga Gjon Kastrioti, Pallati numër 39, i dëmtuar nga tërmeti. Lista e përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative numër 3, Rruga Hysen Kërtusha, Pallati numër 32, i dëmtuar nga tërmeti. 6. Lista e përfituesve nga programi i procesit të rindërtimit në njësinë administrative numër 3, Rruga Hysen Mysheta, Pallati numër 27, i dëmtuar nga tërmeti. 7. Lista e 159 familjeve përfituese të subvencionimit të qiras të mbeturat të pastreja, si pasojë shumbjes së banesave të tyre shkaktuar nga prishja e detyruar, si pas ekspertizave të thelluara hartuar nga Instituti i Ndërtimit Tiranë. 8. Detajimi i fondit prej 2.303.173.480 lekë pa TVSH në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave nr. 181 për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e riforcimit të njësive individuale të banimit dhe njësive të banimit në ndërtesat, pallat, në bashkit, Tiranë, Durrës, Shijak, Lezhë dhe Kruj. 9. Rregulloria e administrimit të mbetjeve në bashkinë Durrës dhe 10. Përdorimi dhe detajimi i fondit për 1.633.906.424 lek pa TVSH në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave nr. 255 për përdorimin e fondit të rindërtimit për financimin e riforcimit të njësive individuale të banimit dhe njësive të banimit në ndërtesa në bashkinë Durrës. Në këtë mbledhje nuk pati komente apo diskutime nga këshilltarët pjesëmarrës.